Pyetjet fundit, se më nga smori parë se të vini ty, po ndiqa një intervistë të vjetër që keni dhënë, vitet edhe e diskutuam bashkë, 2006-2007, në petkun e politikanit atëre. Si shikoni politikanë të rinj, deputetët e rinj në sallën e kuvendit? Flasin shumë, po asnjë nuk mbetet në opinion publik. Në kohë intervistat tuaja, kanë qenë shumë deputetë të tjerë atëre që ishin politikanë rase, do t'i quaj unë. Si e shikoni këtë shtërpsi në politikën shqiptare? Kanë tautologji. Çdo tautologji. Në një frazë quhet tautologjike, kur atë iden e kryefjalës e rrezon kallëzuesi. Kjo quhet tautologji. Shtoj kanë thënë tautologji. Kot, pa vlerë fare. Ai thot, e kur i thot, është një druj i madh, është një druj i fuqishëm. Morë fund loja, ka marrë fund. Edhe këta dorëdorkasin. Tautologji. Pra, fakti që jemi në këtë situatë nuk ka elokuencë dhe mungon debati parlamentar. Njerëzit e kanë kuptuar. Duhet të jenë të shtaftë që gjithçka ta zgjidhin nëpërmjet votimit, kur të vinë votimet. Mos marrin njerëz pa ashtu pa tisë të madhë të ides dhe elokuentës të tyre. Po e di pse vjen kjo? Se votohet për partinë, turpi madhë. Si mund votash për partinë? S'dojnë njëri në fëshatë, rrëve partia. E dalin dhe potetat. Nuk jemi ne të dy që përplasemi dhe në shikonë o vire Republikë, në merë media, kush ka ide, kush s'ka ide. Ja, partia X dhe partia Y. Verë njerëzit votojnë dhe bastaj ato që ka caktuar kretari partisë si deputet, dalin deputet atje dhe i drejton kretari. E kuptoni ku jeni. Po e kuptoni rama që të bëjtë kundër tonë, ba! Jam i bindur që nuk e kupton fare që kjo është, kjo që thashë unë, është domosdoshmëri historike e zhvillimit Shqipërisë. A i thotë jo, duhet jem unë. Qes jatëni? Deri sa kjo më mban mua, thotë duhet jem unë. A dovemi të kajo të ligji elektoral? 2008, e famshme. Kjo është majoritar. Duhet të themi atje, avokat? Beson që e mund të jetë një zë.